emblema me të cënën luftoj për liri, po i prinë edhe në poqe. Një dit pas lirimit të parakoshëm nga specialia, Hysni Gucoti po i ndërën dëshmorët e UÇK-s. Fillimisht e nisi në vendlindje. Bashluftëtar me që familjar ju bashkua në homazhe. Lavdi! Lavdi! Pas marinës, radhën e kishte prekazi. Me disa prej tyre u takua për herë të parë pas lirimit. Oh, ku je aty ku me dini? E lulet e freskëta vendosi edhe tek varrezat e familjes së komandantit legjendar. Të gjithë një zëri i than lavdi familjes që sakrifikoi gjithçka. Lavdi! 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 Nga varja Demjasharit u drejtuan për tek shtatori aty në qendër të Skënderajt. Nga fillimi i sheshit parakaluan në drejtim të shtatorës. I kufizuar për të folur në prezencë të mediave, nga hysi dëgjohenin vetëm përshëndetjet. Mirëse ardhje përveç bashkëvendasve, kishte dalur për t'i uruar dhe kryetari komunës. Të gjithë këta nderuan sërish veprën dhe jetën e komandantit Adem Jashari. Sa herë që nderuat vepra krye komandantit, bashkimi shqiptarve është i domosdoshëm. Për të gjitha këto aktivitete, falen edhe organizatorët. Ndjemi të gëzume që më në fund u lirue kryetari i organizatës veteranëve të luftës. Natyrisht jemi edhe të mërzitur për faktin se shumica e krerëve të ushtrisë lindore të Kosovës gjenden ende prapa grilave në Hagë, një gjykatë të njanshme, një gjykatë të padrejtë për vendin tonë, për popullin tonë, për ushtrinë lindore. Organizime të tilla nga shoqatat e dalë nga lufta thonë se do të ketë derisa të lirohet edhe çlirimtari i fundit që po mbahet në Hagë. Vi dita ti presum të gjithë heronjtë tonë, sepse ata janë heronj, nuk janë kriminal, nuk kanë vrarë, nuk kanë shku kund me vë asnjë vepër përveç se kanë mbrojtur vendin në vend. Lirimi një qytetari të Skënderajt e ka gëzuar edhe të parën e komunës. Kjo është pritje mirë jo vetëm nga unë, por gjithë qytetarët e këtij vendi. I gjithë kjo organizim fa dilnuar thatësisht në kufizime për shkak të vendimit të specialës. Kërështë e kemi marë parasysh dhe më thonë rekomendimet e mbrojtjes e hysit të masimit në Sisgabaj, kemi marë pos parasysh dhe kjo ka qenë një organizim kësish spontan. Hysni Gucoti e familja ti do të vazhdojnë të i presin qytetarët në marinë të Skënderajt edhe në ditën e vijem.